Kjo është rruga. Gjithsesi, ka këto tezat që thonë që artikulohen tashmë, i kemi dëgjuar nga disa deputet që vazhdojnë sërisht atë çfarë kanë thënë edhe para më shumë se një viti, të ik Basha, të ik Berisha. Po mirë më shiko, të ik Basha, të ik Berisha, dakord. Edhe unë jam dakord. Po, po, u provua kjo një vit më parë dhe nuk ndodhi asgjë. Iku Basha, Berisha vazhdoi. Prit, pra. Prit, pra. Ajo, iku Basha me idenë si do provokon të ikin e Berishës, a ishte një naivitet politik që për mendimin tim fsheh të tjera, si me dhëmë, nuk ashtë kjo e vërteta e dorëheqjes që ka ndodhë aty, sepse është ma kompleksi politika në Shqipëri, dhe mbaje një mendë se kjo kompleksitet do vi duke dalë në dritë. Ashtë këj kompleksitet që kryon gjithë të të lovi në pamit parë, në gjitha dhe ne e rrima saj që shojmë. Tik Berisha, kam thënë dhe unë, bile ikja Berishës, kryon dhe vërtet premisat për një bashkim, për një proces për bashkus të zgjedhjeve me parti, në atë proces Basha nuk kishte shanse me fitu. Zgjidhte edhe problemin atyre që kanë merë akunën e Bashës. Se janë më shumë pala ndezë sa pala këti. Këtu gjithë ndjekin egon e tyre. Tik Basha, po më Tik Basha, po Tik Basha është një dëshirë. Ai që është në politik, ai që është aty, do të hyë ta kontrastoj dhe të përpiqet ta mund. Edhe për Berishën e njëta gjë do të thëmë, mund thuhet. Tik është ai që është i përfshirë, ai që është i zgjedhur, në funksionit drejtuese në Partinë Demokratike, që është deputet i saj, nuk mund të mjaftohet me folë si analist. Duhet veproje që kjo të mos ndohë. Kusë kështu është kolaj, tik, kytik, aj, po pastaj, kush? Njerëzit janë të lirë të hynë nga ra, janë të lirë të konkurojnë, asë kur së mund të mohojë drejtën asë kujtë për të konkurur, asë Berishës, asë Bashës, asë Bardit, asë kërkujtë.